Sektori i fasoni, turizmi dhe transport këtë vit shënuan rrit aktivitetit, por endë mbeten posht niveleve të para krizës, ndërtuus për të përpunus të qumshit eksportus të frute përimeve, po hojnë rrit e në raport me 2018, ën për tjo për realitetit të ri, si për marjet, po zbatojnë modelit të rejtë të bërit biznes, ekspertët kërkojnë që edhe qeveria të njësë rrit modelimin e ekonomisë, shumë kompani dhe shoqatët e biznesit nuk i vlerësuan pozitivisht njësën dhe qeveris për marjet kredije në dy garancive sovrane. Hapja të regjeve dhe hapja masave kufizuese ka ndikuar së divishte shumë sektor të ekonomisë në Shqipëri pas blokimi dhe kushtëzimit të ekonomisë në 2020, për fajsues të shoqatave dhe kompanit, po hojnë se gjatë këtë ishtat mujori, aktivitit i tyre është rritur në raport me të njëten periud 2020. Për disa sektor, rekuperimi ka që i shpet në krasime periudën 2011, dërse dhe tjerë shprejnë se normaliteti mund të këtët në vitin 2023, në krahun tjetër pandemija në zorin e pat dhe dë dëshmërin e biznesëve, për të përshtatë me realitetin e ri, ndërmarja të shumë të kanë investuar për diversifikimin e prodhimit, për të përshtatë ndryshimit, kompanit e sektorit e shërbimeve kanë rritur investimet për porosit i veri, operator të strukturave akumotuese me më të mëlla në vend po investojnë në ngritin e laboratorve në resortet tyre që do shërben për kryen e tesi tampon dhe dhe e rezultatit për turistët, për fajsus të shoqatave thonë se dhe ekonomia duhet e keqa së të rejshvidimi, duke orientuar dhe rejshvidimit e trektisë digitale dhe robotikës. Eksperte konsiderojnë të zbatu modelin e ri, nëse qeveria harton legislacion e duhur për përshtatjen, pandemia diktojnë në vojnë shumë si përmarjeve për, për likuiditetet qofë për paket e dhe investime në mbështetjet e sektorit privat, qeveria miratë ato dy instrumente për përfitim kredi e me vler, 26 si milion lek, pjesë e madhe bizneseve, konstruen të pale vërdishëm, përfitimin e kredis nga garanci sovrane një dhe dy, për shkakt një interes të lartë dhe burokracive, këthimi masëve ku fizuës të ekonomisë, për shkakt një valet tjetër të pandemis e mojshëtor 2021, si dhe përfajsuës dhe shoqatave ashtu nga bizneset, vlerësot si një këthim braft i krizës, ndërsa ku fizime të rastiket të ekonomis, për mbysin qdo pare që për mare syptare normalitet.